Ushtria ruse njofton se poshton numrin e raketave antiajrore në gadishullin e Krimes të aneksuar nga Moska. Departamenti Amerikan i Shtetit dënon për shkallëzimin e rrezikshëm të sjelljes agresive të Rusisë. Në një intervistë për Zërin e Amerikës, presidenti i Kosovës Hashim Thaçi tha se nuk mund të ketë njohje reciproke mes Kosovës dhe Serbisë si dy vende sovrane pa definimin e kufirit. Presidenti Amerikan Donald Trump tha se do të ishte plotësisht i gatshëm për të mbyllur përkohësisht agjencitë qeveritare në rast të mosfinancimit të murit në kufi me Meksikën. Përshëndetje nderuar teleshikues, mirë se erdhët në emisionin qendror të Zërit të Amerikës. Unë jam Enada Zaimi. Do të fillojmë menjëherë me lajmet. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi po vazhdon vizitën zyrtare në Washington, gjatë së cilës u takua me dy zyrtarë të lartë të administratës së presidentit Trump, këshilltarin për sigurinë kombëtare John Bolton dhe sekretarin e shtetit Mike Pompeo. Në një intervistë për Zërin e Amerikës të zhvilluar sot paradite, presidenti Thaçi tha se arritja e një marrëveshje përfundimtare me Serbinë, që do të çonte në një njohje reciproke të dy shteteve si vende sovrane, nuk mund të arrihet pa definimin e kufirit me Serbinë. Sekretari i shtetit Pompeo dhe ambasadori Bolton në takimet me presidentin Thaçi theksuan se koha është tani që Kosova dhe Serbia të shfrytëzojnë mundësinë që është krijuar për arritjen e një marrëveshje historike. Çështja e përcaktimit kufive mes Kosovës dhe Serbisë e shprehur muaj më parë nga presidenti Thaçi si korrigjim kufish dhe interpretuar gjërësisht si shkëmbim territoresh mes dy vendeve, është pritur me kritika të ashpra në Prishtinë. Kryeministri i Kosovës ka dalë hapur kundër presidentit për këtë çështje. Gjatë qëndrimit në Washington, presidenti Thaçi nuk e përmendi më korrigjimin e kufive, por theksoi se pa përcaktimin e kufirit nuk mund të ketë marrëveshje. Ju ftojmë të ndiqni në vazhdim intervistën që shefi i Shërbimit Shqip, Arben Xhixho, zhvilloi me presidentin Thaçi. Zoti president, faleminderit që erdhët për këtë intervistë tek Zëri i Amerikës. Faleminderit gjithashtu për ju për ftesën. Zoti president, gjatë takimeve në Washington, si këshilltari i presidentit Trump për sigurinë kombëtare John Bolton dhe sekretari i shtetit Mike Pompeo theksuan dy element kryesor, se koha për marrëveshjen Kosovë-Serbi është tani dhe se duhet shfrytëzuar ky moment për një marrëveshje gjithëpërfshirëse. Çfarë ka ndryshuar që momenti është tani, pasi për Kosovën momenti ka qenë, themi, edhe para 10 vjetësh. Dhe nga ana tjetër, cili moment duhet shfrytëzuar tashti, pasi marrëdhëniet midis dy vendeve janë po aq të tensionuara sot, saç kanë qenë gjatë gjithë këtyre viteve të mëparshme. Pra, pyetja, çfarë ka ndryshuar? Unë jam jashtëzakonisht i kënaqur dhe mund të them edhe impresionuar me dy takimet të cilat i kam zhvilluar në Departamentin e Shtetit, e para me sekretarin Pompeo, pastaj edhe me ambasadorin Bolton, këshilltarin për sigurinë kombëtare të presidentit Trump. Që të dytë kanë theksuar shumë qartë që koha është tani për arritjen e marrëveshjes gjithëpërfshirëse Kosovë-Serbi dhe kjo kohë, ky moment duhet shfrytëzuar maksimalisht për gjithë akterëve, edhe në Kosovë, edhe në Serbi, me udhëheqjen e Bashkimit Evropian dhe mbështetjen e fuqishme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që të arrihet marrëveshja paqësore në mes të dy shteteve të pavarura dhe sovrane. Pra, ajo që mund të them është kjo se Shtetet e Bashkuara të Amerikës, administrata presidentit Trump e mbështet fuqishëm procesin e dialogut, negociatave dhe mundësinë e arritjes së marrëveshjes finale që përmbyll. Tash është një mbështetje edhe më konkrete, sepse gjërat kanë lëvizur përpara, jemi në fazën, në hapat e fundit, mund të themi, të fazës finale të arritjes së marrëveshjes paqësore Kosovë-Serbi. Ajo çka unë synoj të arrijë përmes kësaj marrëveshje si institucionet e Kosovës, por edhe populli i Kosovës, me gjithë partnerët tanë ndërkombëtar, por asaj që thash me Shtetet e Bashkuara të Amerikës në një koordinim të ngushtë me Washingtonin, është që të ndodhë njohja reciproke Kosovë-Serbi si vendet e pavarura dhe sovrane, si dhe të hapet mundësia e sigurt e garantuar për zëvendësimin e rezolutës 1244 në Këshillin e Sigurimit dhe antarësimin e Kosovës në organizatën e kombeve të bashkuara. Kjo mundësi është reale, është mundësi të cilën nuk duhet ta humbim as Kosova dhe as Serbia, sepse është mundësi e jashtëzakonshme e konfirmuar dhe mbështetur fuqishëm nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për konsolidimin në rrafshin ndërkombëtar të shtetit tonë. Ndryshimi vetëm që ka ndodhur gjatë muajve të fundit nga e kaluara e bisedimeve negociatave midis Kosovës dhe Serbisë është pikërisht ideja e re që ka dalë që ju keni këmbgurtur gjatë muajve të fundit për korrigjimin e kufive. Por nga ana tjetër, këto ditë që jeni në Washington, nuk e keni përmendur më korrigjimin e kufive. Po ashtu, presidenti serb, homologu juaj serb nga ana e tij ka thënë para 2-3 ditësh se
Propozimi ti për një kufimi ditë shqiptarëve dhe serbëve nuk është planuar. A është ideja e korrigjimit të kufive pjesë e negociatave për zgjidhje gjithëpërfshirëse? Marrëveshja do jetë gjithëpërfshirëse, ku do të përfshihen shumë gjërat të cilat janë të hapura në mes të Kosovës dhe Serbisë. Janë kufit një prej tyre? Shpresoj që në ditët e ardhshme do të kemi themelimin e një ekipi negociator të institucionet të vendet të dalura nga parlamenti i Kosovës. Janë gjëra që do të diskutohen qoftë për të zhdukurit, qoftë për të zhvendosurit, qoftë për pronat, qoftë për të drejtat e kishës ortodokse serbe, për zhvillimin ekonomik, infrastrukturën, për procesin e normalizimit dhe të pajtimit mes vendeve tona, për edukimin, për shëndetësinë, por një gjë duhet ta kemi të qartë, se pa definim të kufive nuk do të ketë as marrëveshje përfundimtare, paqësore, që garanton njohjen reciproke. Prandaj ekipet profesionale të dy vendeve tona, ku do të jenë edhe ndërkombëtar, përfaqësues të SBA-ve, të NATO-s, të Bashkimit Evropian, do të punojmë sikur në ekspertizat e vendeve tjera që do të definohet qartë edhe vija kufitare në mes të shtetit e Kosovës dhe Serbisë. Por një gjë siguroj se nuk do të ketë kufi në baza etnike, do të ruhet karakteri dhe realiteti i Kosovës multietnike dhe do të kemi një marrëveshje të standardit euroatlantik. Është një momentum që të cilin nuk duhet ta humbim, përndryshe është rrezik që të humbim me dekada të tëra, por dhe çmimi më të madh ta paguajnë gjeneratat e ardhshme. Nëse me marrëveshje gjithëpërfshirëse, pra ju nuk kuptoni njohjen e Kosovës nga Serbia, pra që është kërkesa maksimale e Kosovës karshi pjesës tjetër, palës tjetër që është Serbia, çfarë ju bën juve të mendoni se Serbia do ta njohë Kosovën, një kërkesë tuaj e hershme dhe në shkëmbim të çfarë do t'japi Kosova? Presidenti serb ka thënë se ne nuk mund t'i japim gjithçka pa marrë asgjë. Pra, çfarë është Kosova gati të lëshojë? Natyrisht që tërë procesi do të jetë transparent. Ekipet tona negociatore do të zhvillojnë takime të përbashkëta me delegacionin e Serbisë në Bruksel, të udhëhequr nga zonja Mogherini. Aty do të hapen çështjet që janë të hapura mes dy shteteve tona, por jo vetëm kërkesë, por është zgjidhje reale dhe nuk ka asnjë kuptim, asnjë marrëveshje nëse nuk ndodh njohja reciproke në mes të Kosovës dhe Serbisë si vendet e pavarura dhe sovrane. Dhe ritheksohet një herë antarësimin e Kosovës në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Çdo marrëveshje tjetër, ose e përkohshme, nuk do të ketë asnjë efekt. Marrëveshja do jetë pika parë kësaj marrëveshje do të jetë që Kosova dhe Serbia e njohin një tjetrën si vendet e pavarura dhe sovrane, gjithashtu edhe mundësinë e antarësimit e Kosovës në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Vlerësoj edhe nga takimet që kam zhvilluar dhe bisedat me sekretarin Pompeo dhe me këshilltarin për siguri kombëtare të presidentit Trump Bolton, shoh që ekziston edhe një disponim dhe një koordinim global për këtë proces të kryhet shpejt, mirë, saktë dhe efektshëm, prodhoj paqe edhe më tepër edhe në Kosovë edhe në Serbi. Tek e fundit, ky është një proces paqësor i vullnetit e dy anshëm. Ky vullnet ka munguar më herët nga Serbia, ndërndaj duhet jetë një marrëveshje e përhershme që nënkupton definitivisht, e theksoj definitivisht, njohjen reciproke Kosovë-Serbi si dy vendet e pavarura dhe sovrane. Kjo hap mundësi shumë të jashtëzakonshme për Kosovën, për antarësim edhe NATO, edhe në Bashkimin Evropian, dhe definitivisht hap. Gjitha përfitimet dihen. Pyetja që shohet është si do jetë kjo. Juve shumë vëzhgues që kritikojnë Serbia do të përfitojë mundësinë e lëvizjes më shpejt drejt perspektivës evropiane. Përndryshe kështu si jemi ne, jemi duke bllokuar njëra tjetrën, jemi duke penguar njëra tjetrën, jemi dhe kushti prej të parë dhe më të rëndësishme edhe nga Bashkimi Evropian, por për partnerëve të tjerë, për antarësimin e Bashkimit Evropian dhe NATO, është që të kemi fëqinësi të mirë. Pa fëqinësi të mirë nuk do të mund të lëvizim përpara në të ardhmen euroatlantike për Kosovën dhe evropiane për Serbinë. Zoti Thaçi, shumë vëzhgues ju kanë kritikuar ju për mungesë transparence. Ju e bët njoftimin e parë për korrigjimin e kufive përmes një postimi në Facebook, pa u konsultuar më parë me faktorin politik në Kosovë. Pra me ata njerëz të cilëve ju do t'ja ushqisin në një farë mënyrë nesër pas nesër këtë ide. Dhe ju kanë thënë se në një farë mënyrë ju e keni monopolizuar këtë çështje me rëndësi etike për Kosovën. Si ju përgjigjeni ju këtyre kritikave? Në asnjë rrethon, tërë procesi ka qenë dhe do të mbetet transparent. Tani ekipi negociator i Kosovës do të fillon angazhimet e veta me diskutu për gjitha çështjet në një proces ballafaqus me Serbinë, që do të jetë me një transparencë
të plot dhe gjithë njerëzit e skenës politike kosovare mund të angazhohen dhe i ftoj të angazhohen, sepse vetëm bashkuar mund të përballemi me aparatin shtetëror të Serbisë që vjen në Bruksel. Besoj që Parlamenti i Kosovës do të nxjerrë shpejt rezolutën dhe do të batojë edhe ekipi negociator. Një ekip që do të jetë funksional, ndërsa presidenti do të luajë vetëm rolin e vet që e ka me kushtetut nëse ndodhin takimet e nivelit të lartë. Si president do të jemi aty, ndërsa ekipi negociator do ta merr përgjegjësinë, por edhe kredin për arritjen ose jo të kësaj marrëveshje. Unë shpresoj për që do të ndodhë arritja e kësaj marrëveshje, e di si do të jetë në interes të Kosovës. Tek e fundit dua të theksoj se këtë marrëveshje nuk mund të arrijë një njeri kushdo që të jetaj, çfarë do përgjegjësie që do të ketaj, përsëri gjithçka do të kalon përmes Parlamentit e Kosovës, aprovohet apo nuk aprovohet, apo mundësia tjetër edhe e referendumit. Por shumë lehtë është vetëm me kritiku apo me qenë skeptik. Më vështirë është me marrë përgjegjësi dhe me kry punë. Prandaj ftoj gjithë të jemi bashkë, të marrim përgjegjësi, diskutojmë e pranojmë gjithë. Se pranojmë, kthehemi gjithë në Prishtinë dhe kaq. Zoti tha që një pyetje lidhur me çmimin e paguajmë pastaj gjithë së bashku. Po. Një pyetje lidhur me krizën e fundit midis Kosovës dhe Serbisë ka të bëjë me çështjen e tarifave. Brukseli fillimisht kërkoi heqjen e tyre, Washingtoni kërkoi heqjen e tyre përmes sekretarit të shtetit, sot edhe NATO-ja ka kërkuar heqjen e tarifave. Cili është mendimi juaj për tarifat? Duhet heqen ato? Shiko, raportet Kosovë-Serbi vazhdimisht kanë qenë të komplikuara, herë dhe të tensionuara. Kemi dhe situatën e fundit e cila ka ndodhur. Prandaj unë besoj që në një dialog të mbrëmshëm, por edhe në rrafshin ndërkombëtar, do të gjejmë mundësinë të kalimit të kësaj situate, të një koordinimi të mirë edhe me SHBA-t, por edhe me Bashkimin Evropian. Unë sot kam pasur biseda edhe me përfaqësues të Bashkimit Evropian, gjithashtu edhe me të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por edhe të NATO-s. Rrugtimi jonë është i sigurt drejt perspektivës euroatlantike. Angazhimet tona do të jenë të kaluese në rrafshin e problematikave lokale në qëllimin madhor për koordinim me partnerët tanë ndërkombëtar. Do t'ju bëj edhe një pyetje të fundit lidhur me çështjen e korrigjimit të kufive, me çështjen e kufirit. Ju nuk po e përmendni çështjen e korrigjimit të kufirit, idenë që vetë hodhët dhe mbrojtët me forcë gjatë muajve të kaluar. A është çështja e kufive, a do të jetë çështja e kufive pjesë e negociatave midis Kosovës dhe Serbisë për marrëveshjen përfundimtare? Unë kam prezantuar dhe mbroj fuqishëm mundësinë e arritjes së marrëveshjes gjithëpërfshirëse në mes shtetit Kosovës dhe Serbisë. Pa përjashtuar asnjë lloj elementi. Një gjë mund të them, se nuk mund të ketë njohje reciproke në mes Kosovës dhe Serbisë, si dy vendet e pavarura dhe sovrane, edhe pa definimin e çështjes së kufirit. Prandaj unë kam besim që në ekspertët tanë edhe ata të Serbisë do të punojnë edhe me këshillat dhe ekspertizat ndërkombëtarëve do të përmbyllin edhe këtë çështje si kushdo vend tjetër i pavarur dhe sovran. Zoti president, ju faleminderit. Faleminderit gjithashtu për. Faleminderit. Në Shqipëri sot është festuar 106 vjetori i shpalljes pavarësisë. Ceremonitë zyrtare u zhvilluan në qytetin e Vlorës, aty ku në 1912 patriotët nga të gjitha trevat ngritën flamurin kombëtar. Pas ceremonisë ngritjes së flamurit, autoritetet më të larta shtetërore të vendit, presidenti Ilir Meta, kryetari i Parlamentit Gramozuruçi dhe kryeministri Edi Rama bën homazhe pranë monumentit të luftëtarit të panjohur. Në ceremoni merrte pjesë dhe zëvendës kryeministri i Kosovës Begjet Pacolli. Në aktivitetin e zhvilluar në Vlorë mungonte Partia Demokratike, forca kryesore e opozitës. Në të njëjtën orë me aktivitetet zyrtare në qytetin e Flamurit, drejtuesit më të lartë demokrat bën homazhe pranë monumentit nën Shqipëri në varrezat e dëshmorëve në Tiranë. Edi Atha e ka bërë traditë që në 28 nëntor të festojë dhe ditën e Shlerimit, pavarësisht se festa zyrtare është më 29 nëntor. Një tjetër ceremoni me rastin e ditës së pavarësisë u organizua dhe në qendër të kryeqytetit nga Bashkia e Tiranës, kryetari së cilës Arion Beliaj ngriti flamurin kombëtar pranë monumentit të Skënderbeut.
Presidenti Amerikan Donald Trump tha se do të ishte plotësisht i gatshëm për të mbyllur përkohësisht agjencitë qeveritare nëse Kongresi nuk autorizon $5 miliardë për financimin e një premtimi të tij të hershëm, murin përgjatë kufirit amerikan me Meksikën. Komentet e tij, presidenti i bëri gjatë një interviste të dhënë dje për gazetën Politico të botuar sot. Zoti Trump tha gjithashtu se shuma prej $5 miliardë do të mbulonte vetëm ndërtimin fizik të murit dhe se do të nevojiteshin fonde shtesë për masat tjera të lidhura me sigurinë kufitare. Në një intervistë të veçantë dhënë Washington Postit dje, presidenti tha se nëse Kongresi nuk e financon murin, ai mund të përpiqet ta bëjë këtë gjë në një mënyrë tjetër. Ai u referua urdhrit që u kishte dhënë trupave ushtarak të dislokuara në kufi në muajin tetor për të instaluar tela me gjëmba e garve. Ligjvënësit amerikan duhet miratojnë një projekt ligj mbi shpenzimet deri më 7 dhjetor për financimin e disa agjencive qeveritare, përfshirë Departamentin e Sigurisë Kombëtare që mbikëqyr kufirin dhe çështjet e imigracionit. Zoti Trump nuk e ka shkuar deri në fund kërcënimeve të tij të mëparshme për të mbyllur qeverinë federale në rast të mosfinancimit të murit kufitar, por në kushtet ku republikanët kanë humbur kontrollin e dhomës përfaqësuesve për shkak të fitores së demokratëve në zgjedhjet e këtij muaji, komentet e zotit Trump kanë ngritur shqetësimin se këtë herë ai nuk do të sprapsë. Ushtria e Rusisë tha sot se poshton numrin e raketave antiajrore nga dishullin e Krimes të aneksuar nga Moska. Ky veprim vjen pas krizës së re mes Rusisë dhe Ukrainës, që u shkaktua nga incidenti së dielës, në cilin forcat ruse kapën 3 anije ukrainase dhe ekuipazhet e tyre në detin e Zi. Rusia thosë se 3 anijet ukrainase hynë në mënyrë të palishme në ujërat ruse dhe injoruan paralajmërimet e rojës kufitare ruse, akuza që Ukraina i ka mohuar. Departamenti Amerikan i Shtetit e dënoi për shkallëzimin e rrezikshëm të sjelljes agresive të Rusisë ndaj Ukrainës dhe tha se Shtetet e Bashkuara vazhdojnë të mbështesin integritetin territorial të Ukrainës. Korrespondenti e Zërit Amerikës njofton nga Departamenti i Shtetit. Rusia ka akuzuar marinarët Ukrainas për hyrje të paligjshme në ujërat ruse dhe për injorim të paralajmërimeve të rojës kufitare ruse dhe i ka dënuar ata me 2 muaj burg. Në përgjigje, presidenti i Ukrainës Petro Poroshenko shpalli gjendjen e luftës dhe një numër në rritje udhëheqësish evropian bën thirrje për sanksione shtesë ndaj Rusisë. Në Washington, zëdhënësja e Departamentit të Shtetit, Heather Nauert, gjithashtu dënoi veprimet e Moskës. Është një përshkallëzim i rrezikshëm nga veprimet e vazhdueshme agresive të Rusisë kundër Ukrainës. Shtetet e Bashkuara vazhdojnë të mbështesin integritetin territorial të Ukrainës. Sekretari i Shtetit dhe presidenti kanë një marrëdhënie shumë të fortë me qeverinë në Ukrainë, veçanërisht me presidentin Poroshenko. Zëdhënësja Nauert tha se sekretari i Shtetit Mike Pompeo do të shkojë në Bruksel javën e ardhshme për takimin e NATO-s dhe se Ukraina ka të ngjarë të jetë një temë e rëndësishme e diskutimeve. Ajo i bëri thirrje Evropës të bëjë më shumë për të ndihmuar Kievin. Një numër ekspertësh të politikës së jashtme fajsuan gjithashtu Rusinë për rritjen e tensioneve. Ne e dimë se është faji i Rusisë, ne e dimë se ata në thelb ende po i mbajnë ukrainasit e kapur si pengje, që është përtej çdo përkufizimi të sjelljes së pranueshme nga një shtet modern i civilizuar. Zoti Surochak tha se Moska është përpjekur ta destabilizojë Ukrainën në 5 vitet e fundit. Tani po përpiqen të tregojnë një shembull tjetër se si Ukraina nuk është në gjendje të mbrojë kufitë e saj dhe është një regjim ose qeveri e paligjshme. Dhe kjo është përpjekja e rradhës e Moskës në këtë drejtim. Pra se një Ukrainë demokratike nuk mund të lejohet të mbijetojë dhe të përparojë. Disa ekspertë paralajmëruan se tensionet mund të dalin jashtë kontrollit. Nëse presidenti Poroshenko, duke ditur se zgjedhjet janë afër, mendon se akmarrja do të ishte një veprim popullor, atëherë një incident mund të çojë tek një incident tjetër dhe ne mund të kemi një luftë të madhe. Zoti Kafi tha në lidhje me situatën aktuale se të gjithë duhet ta kujtojnë se Rusia ishte ajo që pushtoi Ukrainën lindore dhe aneksoi Krimen në vitin 2014. Ai bëri thirrje për një reagim të fortë nga presidenti Donald Trump. Ivanka Trump i doli në mbrojtje përdorimit të një llogarie private të postës elektronike në kohën kur do të fillonte punë si këshilltare në administratën e babait të saj. Vajza e presidentit Donald Trump tha gjatë një interviste për televizionin ABC News të transmetuar sot se përdorimi i emailit privat të saj, ndërsa ndodhe në proces për të marrë një detyrë në administrat, nuk mund të krahasohet me përdorimin e serverit privat të emaileve nga ana e sekretares së shtetit Hillary Clinton. Ivanka Trump tha se emailet e dërguara nga llogaria e saj private janë arkivuar dhe nuk përmbajnë informacione sekrete. Ajo thotë se nuk ka fshirë asnjë prej tyre. Në një artikull të gazetës Washington Post këtë muaj thuaj se Ivanka Trump kishte përdorur llogarinë personale të emailit për të kryer punë qeveritare.
Republikanët dhe demokratët në Kongres tonë se po shqyrtojnë situatën për të siguruar se ajo ka qenë në pajtim me ligjin federal. Zonja Clinton thot se nuk i ka dërguar kur me vetdije informacione sekrete. Ish-kryetari i fushatës presidenciale të zotit Trump, Paul Manforti, hodhi poshtë pohimet e një artikullit gazetës britanike The Guardian, sipas së cilës ai ishte takuar 3 herë me themeluesin e Wikileaksit, Julian Assange, përfshirë dhe një takim rreth periudhës kur zoti Manfort u bë pjesë e fushatës së zotit Trump. Zoti Manfort po shqyrton mundësinë e ndërmarrjes së veprimeve ligjore kundër gazetës. Edhe organizata Wikileaks mohoi gjithashtu këtë patur takim me zotin Manfort, duke i quajtur gazetarin që ka shkruar artikullin një fabrikues serial. Zoti Assange po qëndron në ambasadën e Ekuadorit në Londër për të shmangur arrestimit të mundshëm për krime të dyshuara seksuale në Suedi dhe një procesi gjyqësor të mundshëm në Shtetet e Bashkuara për shkak të publikimit të dokumentave të falsifikuara. Zoti Manforti ndodhet aktualisht në burg duke pritur dënimin për krime të ndryshme financiare. Komuniteti shqiptaro-amerikan i New Yorkut u mblodh dje në mbrëmje me rastin e ditës së pavarësisë në një aktivitet festiv ku u nderuan edhe figurat shquara të kombit. Në një gjest simbolik për të reflektuar unitetin kombëtar, personalitetet ishin përzgjedhur për të përfaqësuar të gjitha trojet shqiptare. Kolegja Ardita Dunellari ka përgatitur materialin në vazhdim. Oh, say can you see by the dawn's early light. Në hollin e Bashkisë së New Yorkut ku mbuan tingujt e himnit amerikan, pasuar nga himni shqiptar që hapën mbrëmjen festive të organizuar nga Këshilli Bashkiak i New Yorkut me rastin e ditës së pavarësisë së Shqipërisë. Of the senior dëshmor. People that shave, that speak the same language. Mark Gjonaj, antar i Këshillit Bashkiak të New Yorkut dhe nismëtari i këtij organizimi, vlerësoi gjatë fjalës së tij kontributin që kanë dhënë shqiptarët dhe në veçanti individët e nderuar në këtë mbrëmje për çështjen shqiptare, për komunitetin shqiptaro-amerikan edhe për atdheun e tyre të ri, Shtetet e Bashkuara. Zoti Gjonaj tha se mbrëmja organizohet për të festuar një shpirt kombëtar, një identitet që nuk pranon të mposhtet, një komb që megjithse jeton në troja të ndryshme, bashkohet në një vetdije të vetme etnike. Për të simbolizuar këtë bashkim, organizatorët kishin zgjedhur 6 figura të komunitetit për të përfaqësuar shqiptarët në 6 troje të ndryshme etnike. Eles Biberaj, shefi i divizionit e Euroazis në Zërin e Amerikës, nga një familje me origjinë nga Shqipëria, u nderua mbrëm për kontributin akademik dhe ndikimin në zhvillimet historike me punën e tij. Zoti Biberaj u shpreh se vlerësimi përfaqëson një nder të veçantë për të. First, it is an award from a distinguished son of the Albanian. Së pari sepse më jepet nga një bir i shquar i komunitetit shqiptaro-amerikan, Mark Gjonaj, puna dhe roli udhëheqës i të cilit duhet të shërbejnë si frymëzim për çdo që do të angazhohet në shërbim të publikut. Një tjetër arsye është se më jepet ky nderim në këtë tempull të demokracisë në Bashkinë e New Yorkut, një qytet që hapi krahët për familjen time kur emigroi. Gjithashtu ndjehemi nderuar që e marr këtë vlerësim në ditën e flamurit. Për përfaqësuar Kosovën, organizatorët kishin përzgjedhur zotin Gani Shehu, i nderuar për angazhimin e tij në luftën për çlirimin e Kosovës dhe për punën në komunitetin shqiptaro-amerikan. Ilirian Rusi përfaqësonte në këtë mbrëmje shqiptarët e Maqedonisë dhe u nderua si një ndër aktivistët e parë që themeluan Këshillin Kombëtar Shqiptaro-Amerikan. Gjek Gjon Lekaj u veçua si një përfaqësues i shquar i shqiptarëve në Maltëzi, i nderuar si për kontributin ndaj letrave shqiptare, ashtu edhe për rolin në zhvillime të rëndësishme për kombin. Rejç Xhakli me origjinë nga Presheva u nderua për kontributin bamirës të treguar si ndaj komunitetit shqiptaro-amerikan, ashtu edhe ndaj refugjatëve të luftës që vinin nga Kosova.
Nazo Veliu, e zgjedhur për të përfaqësuar simbolikisht Çamërinë, u nderua për aktivitetin e saj si anëtare e Federatës Panshqiptare Vatra. Në fjalën e saj, zonja Veliu kujtoi vuajtjet e familjes që ishte dëbuar nga Çamëria. My father was born in Filat. Babai lindi në Filat, erdhi në Shqipëri kur ishte 10 vjeç dhe nuk u kthye kurrë më në Çamëri. Ai vdiq në moshën 67 vjeçare dhe gjatë gjithë kohës zemra i qau për vendlindjen që la pas. For everything what he left behind him. Thank you my hero. Rrëfime e kujtime shpesh të zymta përcjellin një mesazh të forcës e vitalitetit të kombit. Një sallë e mbushur me qeleshe, një rini në veshje tradicionale, dëshmojnë një komunitet që megjithse ka hedhur rrënjë prej një shekulli në New York, ruan ende një identitet të qartë kombëtar. Për Zërin e Amerikës, Ardita Dunellari. Kronika në vazhdim në një me efektet që ka patur vendosja nga administrata Trump e tarifave ndaj importeve të çelikut dhe aluminit. Dan Catt themeloi birërinë Good City Brewing në vitin 2016 në qytetin Milwaukee të shtetit Wisconsin, ai nuk pati imagjinuar kurrë një luftë tregtare mes administratës Trump dhe Kinës. As nuk e mendonim që mund vinte një administratë e tillë. Zoti Catt as nuk i shkoi në mendje se do t'i ulej fitimi kur vendosi të shiste birën në kanaçe alumini në vend të shisheve të qelqit. We always plan to can our products. I don't think we necessarily expected to. Shpenzimi ynë më i madh shkon për paketimin. Kur morëm vendimin për kanaçet, nuk e prisnim se do të ndikoheshin nga tarifat. By tariffs. Këto kanaçe janë të prodhuara nga alumini, 30% e cilit vjen nga furnizues të huaj, përgjithsisht nga Kina. Alumini i huaj tashmë ka një tarifë prej 10%. The price of aluminum is a concern. Çmimi i aluminit është një shqetësim. Ne blejmë gjithnjë me shumicë, gati 215.000 kanaçe me një blerje. Ato mjaftojnë për vetëm 3 muaj. When we go back to market, Edhe sikur të rriten me 100 darkë të vetme, ajo është rreth 15% e çmimit. Materiali i paketimit përfaqëson shpenzimin ton më të madh në fabrikë pas çmimit të vet birrës. Mendojmë se do të rritet shumë gjatë 2019-s. The packaging materials go up in 2019. Tariffs are taxes on American citizens. When we put tariffs on steel and Tarifat janë taksa për qytetarët amerikanë. Kur i vendosim tarifa çelikut dhe aluminit, ato shtojnë kostot e tyre në Shtetet e Bashkuara. drives up the cost of steel and aluminum in the United States. Organizata e Zotit Kuell po bën fushat aktive kundër tarifave për të cilat presidenti Trump thotë se po sjellin rezultate. We have taken historic action to bring back America. Kemi ndërmarrë hapjen historik për të rikthyer vendet amerikane të punës, duke goditur praktikat shumë abuzive tregtare të Kinës. Dhe kjo do të sjellë rezultat, duke mbledhur miliarda dhe miliarda në taksa ndaj Kinës. Kjo nuk ka ndodhur më parë dhe ata dëshirojnë të arrijnë një marrëveshje. Kjo është gjë e mirë, pasi më pëlqen presidenti i tyre dhe mendoj se do të arrijmë një marrëveshje të drejtë. And we're going to make a deal, I believe. We don't think Nuk mendoj se lufta e tanishme tregtare me Kinën po shkon në drejtimin e dur. Mendojmë se po rrit kostot për prodhuesit amerikan, për fermerët amerikan dhe po ul mundësitë për eksporte. Po i shkaktojnë dëm afatgjatë bujqësisë tonë dhe aftësisë për të konkurruar në tregjet huaja. markets. Zoti Kat nuk eksporton birrën e tij në tregjet huaja, por biznesi i tij varet nga paketimi për alumini si dhe pajisjet e bëra nga çeliku. We do buy equipment, stainless steel that comes through China. Ne blejmë pajisje çeliku i cili vjen nga Kina. Kjo përbën shqetësim për ne, ndërsa përpiqemi të shtojmë kapacitetin, po e ndjejmë se po rriten çmimet bazë. Thing that's metal, people are asking for premium prices on. Zoti Kat thotë se kompania e tij do të vazhdojë rritjen me gjithë efektin e tarifave, por ai shpreson që SBA-ja dhe Kina të arrijnë një marrëveshje tregtare përpara se ai të detyrohet t'u faturojë konsumatorëve rritjen e kostos. Ishte ky emisioni për sonte. Unë ju falenderoj që na ndoqët. Natën e mirë.